Në Shqipëri, ashtu si që ka punonjës që paguhen me rrogat unduese, ka edhe të tjerë që nuk marrin pagën prej disa muajsh. Një qytetari është drejtuar së fundmi redaksison për të denoncuar Irfan Hysen Belliun, drejtuesin e Prestige Group. A ju thutë se punonjësit e pastrimit tek Prestige Resort në Malin e Robit Golem nuk janë paguar që prej muajt mars. Si pasaj, punëtorët nuk kanë marrën dhe rrogën e muajt prill dhe maj, edhe pse tani jemi në qershor. Edhe pse paguhen vetëm 400.000 lekë të vjetra, punëtorët kërkojnë rrogat pasi nuk pranojnë të punojnë kot për qefet e fëmijëve të Hysen Belliut. Denoncimi i qytetares. Përshëndetje, kam një ankesë. Gratë e pastrimit tek Prestige Resort në Mal të Robit tek Irfan Hysen Belliu nuk janë dhënë rrogat nga prilli deri tani. Të lutem publikoje sepse nuk është normale. Të lutem vetëm tek faqja juaj kemi shpresa. Prill, maj, nisi qershori, akoma asgjë. Nuk kam për çfarë shpif kur vërtet gratë atje nuk kanë marrë ende pagat. Para disa muajsh, a vjet, në mos gabohem, ka qenë po i njëjti problem me Prestigjin. Është publikuar këtu tek ju që gratë nuk ishin marrë rrogat dhe filluan të shpërndan pastaj pas publikimit, nuk mund të punojnë për të tjerët, mbi të gjitha, për 400.000 lekë të ndyra që japin ato.